Life, life. Parlamenti. Doktor, lëri një 20 veta aty brenda tani në grevurie. Se aty në parlament, atë këta vetëm tave me ne, vlla. Kot sa fleti aty tani. Të plotësohet me drejtuesin e tij. Kot sa flet më doktor. O doktor. Fjalën e ka kërkuar ministri Balla. Pu, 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 a dëgjoj tani, ja, ministri Balla tash. E kërkova fjalën thjesht për të sqaruar që nuk shkruhet. Ore, mba një 20 vit, një 20 veta aty futi grevurie, kërko zgjidhje të parakohshme në shtator, ore. I takon opozitës. Kërko zgjidhje të parakohshme në shtator, kërko qeveri teknike. Ja jini në parlament aty, mbaj 20 veta tani. Vetëm në një rast të vetëm Këta do dëgjojmë ne tash jo, këta. që erdhi për pasojë të një marrëveshje politike në Ja, këta do dëgjojmë tash ne. 2017, Tani, pa lere 4 vite të tjera. ekskluzivitetin e Kështu që të një emri. Në rast se ju keni i ke aty o doktor një 20, mbaj aty në grevurie, ore. Po dëgjojmë një mua. një problem, duhet diskutuar Apo do ve në plash ata, e lere se do ve në plash, harova unë. Se është koriku, është gushti. Procesi është një proces Po që duhet të hynë në grevuri, duhet të hynë të kërkojnë tani në shtator tetor, zgjidhje të reja janë vidhur zgjedhjet. Grupi Apo nuk janë vidhur zgjedhjet. Socialiste Po janë vidhur zgjedhjet, futi në grevuri aty të kërkojnë qeveri teknike. Të bëjnë diçka si trimat, të bëjnë diçka si trimat them unë. numër i konsiderueshëm kandidatësh, Po ashtu le të ikin në plash, le të ikin, na falni, e. Ikni, ikni. Le të ikin në plash e të dëgjojmë këta pastaj në shtator. Drejtues të Tash i rini aty në grevurie. Tensionojeni gjenë. Tash ju vini aty gjysmë ore, një orë, bam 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 pe ikni. Për të rënë dakord, por E dëgjohet ky o, dëgjoj Taulant Ballën tani. vini thoni, o ky, Po ama tani. Tani në shtator kanë 83 mandate, këta vinë në shtator këtu. ishin në mënyrë të përsëritur, Futi në grevuri ata që ke aty. Edhe zoti Çuçi përpara I ke 20 veta aty, futi në grevuri tani. Edhe kërko qeveri teknike, edhe një model të konsoliduar, zgjedhje parakohshme në shtator tetor të bëhen. siç e kemi thënë që vihet me Ngrije popullin tani. Futuni aty, rini dy javë aty në grevurie, të ngrihet populli në protesta, në si do bëni? Apo do ikin në plasha? E më falni. shkohet me dy kandidaturat e mbetura për të votuar. Dhe këtë model Bir, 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 bir. Dëgjoj këtë tani, dëgjoj kjo. të tjera. Mos harroni asnjëherë që kërkohen 80 Nuk harroj më jo. Nuk harroj më jo. Nuk janë. Kështu që as atë tjetër. Po t'jini ca bura, bre. T'jini ca bura, ose ca kështu se gjynamën na u pështiros më tani. Hajde dëgjoj këta tani, kupton ti jo. Hyni në grevurie mos e kotini aty tani. 50, 50 vota kini në shtator mo. As nuk ja u pjesë fare ato votat aty. Pse do hyni mo? Që të shikojmë humorin e këtyre ne. o? Kemi votuar zonjën Balanca për një mandat, mandati së cilës se jeni edhe keq me Doktor, me që je aty në parlament, mbaj 20 veta në grevurie. Dhe ky proces ka Tensionoj gjenë mo tani. Po mos o kështu tani, do apo do ikin në plazh ta tash në fund qershorit. Në korrik gusht janë në plazh. Janar të 2022-shit. Ka kohë për plazhe për gjëra, më hyni më në grevurie aty mo. Tensiononi mo. Futi unë tani. Mos e kërkoni përgjegjësinë ke grupi Ja, dëgjoj këta tani, ja. Dëgjoj këta tash këtu në parlament. Aty hini futu në grevurie. Më vati goja të kthehen brapa. Avokat e popullit dhe ndër Au, bir, bir mirë populli, mirë, ne, mirë ne të thjeshtët, ore, po, një procedurë sipas edhe standardit eh, urdho, dëgjoj këta tani.